Kryeministri Edi Rama ka premtuar se brenda 6 mujorit të parë të vitit të ardhshëm banorët e prekur nga tërmeti do të jenë strehuar në shtëpitë e reja, duke folur për prioritetet pas mbledhjes së qeverisë. Rama tha se ligji anti-KÇK do të votohet në janar në parlament. Rreth rrotullimi kolonjës, i konsideruar si rreth rrotullimi vdekjes, merr një tjetër jetë një aksidenti ndodhur gjatë natës, shkaktoi një viktim dhe një të plagosur. Autoritetet nuk ndërhyjnë edhe pse ekspertët thonë se kjo nyje është e rrezikshme. Struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar merr kallëzimin e parë për korrupsion për zyrtarët e lartë. Nisma Thurje ka dorëzuar sot në zyrat e saj një denoncim për zyrtarët e përfshirë në koncesionin për sterilizimin. Prokuroria e Vlorës deklaron zyrtarisht se sulmi me tritol ndaj makinës së prokurorit Albert Kuliçi ka për motiv çështjet hetimore që ka ndjekur ai. Hetimet paraprake përjashtojnë ekzistencën e konflikteve personale. Albin Kurti reagon për mini Schengenin ballkanik. Ai thotë se rruga nga Beogradi në Tiranë kalon përmes Prishtinës dhe se Kosova e Shqipëria ka nevojë për më shumë bashkëpunim mes tyre dhe jo për më shumë konfrontime. Arabia Saudite dënon me vdekje 5 persona për vrasjen e gazetarit Xhamal Khashoggi në konsullatën saudite në Turqi. Gjykata e mori vendimin ekstrem, donse prokuroria deklaroi se vrasja ishte kryer pa paramendim. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Është në 19:30 do të jemi së bashku për një me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës sotme. Dhe do ta nisim këtë edicion informativ me disa vendime që janë marrë nga ana e kryeministrit Edi Rama pas mbledhjes së qeverisë. Kështu kryeministri Edi Rama ka deklaruar se brenda 6 mujorit të parë do të përfundojë ndërtimi i të gjitha banesave për personat cilët mbetën të pastre. Kryeministri ka folur edhe për ligjin anti-KÇK, duke theksuar se ai do të kalojë brenda janarit në parlament. Me këto, por njëkohësisht edhe me disa vendime të tjera që janë marrë gjatë mbledhjes qeverisë, njemi vjen. Brenda 6 muajve të parë të vitit të ardhshëm, të gjithë banorët e prekur nga tërmeti në ndërtesa individuale do të sistemohen në shtëpitë e tyre, ndërsa deri në pranverë qeveria do të ketë hapur kantierët e ndërtimit të lagjeve të reja për ata që do të akomodohen në apartamente. Brenda 6 muajve të parë, një pjesë e madhe e atyre që janë sot në banesat individuale të jenë sistemuar në një shtëpi të re. Ndërkohë që sigurisht për ata që do të hynë në apartamente në lagjet e reja do ndërtohen, do të vazhdojnë të qëndrojnë në sistemin e qeras. Kryeministri Edi Rama i bëri këto premtime pas një analize të gjatë me anëtarët e kabinetit të tij dhe përfaqësuesit e kryesisë socialiste, e cila zgjati më shumë se tetor në një nga hotelet në Golem ku janë strehuar dhjetra familje të prekura nga tërmeti. Përveç agjendës indesive të rindërtimit, Rama tha se nuk do të harrohen edhe prioritetet të tjera të rëndësishme. Në fillim të janarit, me njerë pas vitit të ri, ne do të kalojmë aktin kundër krimit organizuar dhe KÇK-s. Por për kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, gjatë disa takimeve që ai ka zhvilluar me banorët të Durrësit, ka deklaruar se qeveria i ka lënë ata në harres. Lulzim Basha akuzoi qeverinë se po bën propagandë duke i lënë në qiell të hapur qytetarët e prekur nga tërmeti. As çadër që kanë sjell, me këtë plasmas keni fletë. Nga mëngjesi deri në darkë vetëm propagandë. Propaganda as ju mrof, as ju ushqen, as ju shëron, as e çon fëmijët në shkollë. Gjatë takimeve që pati me banorë të Hamallajt, Manzës e Radës, kreu i opozitës tha se një muaj pas tërmetit në zonat përreth Durrësit ka pllakosur një krizë rënd humanitare. Bëhet fjalë për mijëra fëmijë, si këto 2 mbesët e tuaja, që janë në çadra, pa ushqime, pa mbështetje, as kush interesohet. Kjo është kriminale tash, u mush muj, kjo është kriminale, është skandaloze kriminale. Sipas Bashës, kryeministri po shtyn vendin drejt një krize të thellë ekonomike dhe sociale. Ja kemi thënë prej ditës parë, hiqja lekat atyre oligarkëve, $150 milion.
sikur asgjë tjetër nëpër zonat rurale me i zëvendësu çadrat me kontenjer. E dyta vlerëso dëmin, e treta jepi paret në dorë njerëzve që jetojnë në zonat rurale. Banorët ju ankuan se ndihmat po ndahen në bazë të bindjeve politike, por bashkaftoi prokurorinë të vërë përpara drejtësisë shkelësit e ligjit. Kjo është për ndjekje penale. Se Zoti nuk i ndau njerëzit kur atë tërmet. Ky po i ndan. Po i ndan si maslisës 30 qershorit. Shumë negative. Dhe këta që bëjnë këtë punë, këta duhen kap, duhen vëmë prangat në dorë, duhen shumë direkt në qeli, po të ketë prokurori. Dhe kjo është thirrja që i bëj sot. Kryedemokrati tha se disa prej familjeve janë harruar nga shteti që prej tërmetit e 21 shtatorit, ndërsa shtëpitë e tyre ende nuk janë verifikuar nga ekipet e inxhinierëve në terren. Bashkia e Tiranës ka nisur procedurën për heqjen e depozitave të ujit të cilat ndodhen në terracat e pallateve. Pas tërmetit që ra në 26 nëntor ishin ekspertët, ata të cilët ngritën alarmin se pesha e këtyre depozitave dëmton strukturën. Me vendim të Këshillit Bashkiak, aksioni për heqjen e depozitave është shtrier në të gjithë kryeqytetin. Një task force e posaçme ka nisur aksionin për heqjen e tyre nga terracat e pallateve, pasi sipas inxhinierëve ato ishin të rrezikshme. Në fillim po hiqen depozitat nga pallatet e shpallur të pabanueshëm. Kemi koordinuar me kryetarët e njësive administrative, kemi punuar kryesisht në njësinë 6 dhe 4 që janë dy njësitë më të prekura nga tërmeti, ku ka dhe numrin më të lartë pallateve të shpallura të pabanueshme. Ky është një nga 4 pallatet e shpallur si i pabanueshëm nga Instituti i Ndërtimit në Ish Kino Studio. Banorët nuk kundërshtuan edhe pse në pallatet e banuar mjaft prej tyre thonë se tani u duhet të përballen me mungesën e ujit të pishëm. Bashkia e Tiranës ka lënë afat deri në 31 janar për heqjen totale të tyre dhe ka dhënë si alternativë vendosjen e depozitave kolektive në katet e para. Pas tërmetit e 26 nëntorit, inxhinierët sinjalizuan autoritetet për rrezikun e depozitave mbi terraca, pasi rrezikojnë strukturën e pallateve për shkak se i kanë dhënë një peshë të shtuar asaj. Në këtë pallat në kombinat, rrëzimi i depozitave shkatërroi një pjesë të ndërtesës. Spaku ka marrë sot kallëzimin e parë për korrupsion në lidhje me zyrtarët e lartë. Nisma Thurje ka dorëzuar strukturës së posaçme pa dinë për zyrtarët e përfshirë në koncesionin për sterilizimin. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka marrë denoncimin e parë. Bëhet fjalë për koncesionet për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale. Nisma Thurje, që paraqiti kallëzimin për zyrtarët publik të përfshirë në këtë koncesion, thotë se ka dyshime të forta që kjo është një aferë korruptive. Ne kërkojmë prokurorisë posaçme që të fillojë hetimi duke filluar që nga ish-ministri Beqaj dhe të gjithë zyrtarët e tjerë të përfshirë në këtë aferë, në këtë kontratë koncesionare. Nisma Thurje thotë se kostot e koncesionit janë tepër të larta, pasi kompania merr 190 euro për sterilizimin e një seti kirurgjikal, ndërsa më parë kur ky proces kryhej nga spitalet, kostoja ishte vetëm 2.4 euro. Në kallëzimin e bërë në Shpak përmenden edhe dyshimet e hedhura në media për disa takime paraprake të ministrit të shëndetësisë asaj kohe Ilir Beqaj me përfaqësues të kompanisë fituese të koncesionit, si dhe fakti që sterilizimi nuk u dha me tender të hapur publik. Kallëzuesit kërkojnë hetime edhe mbi cilësinë e shërbimit që ofron koncesioni. Koncesioni i sterilizimit u fitua nga kompania Sani Service dhe kontrata u lidh në dhjetor të vitit 2015 për 10 vjet, me një vlerë fillestare 9.6 miliard lek. Prokuroria e Tiranës e hetoi koncesionin 4 vjet më parë, por i mbylli më pas hetimet. 2 ditë pas sulmit me tritol të makinës së prokurorit të Vlorës janë hetuesit të cilët mendojnë se gjithçka ka ndodhur për shkak të detyrës që mban prokurori. Nga verifikimet e para ka rezultuar se Albert Kuliçi nuk ka ndonjë konflikt personal. Prokuroria e Vlorës dyshon se shpërthimi me tritol ndaj prokurorit Albert Kuliçi ka lidhje vetëm me detyrën. Pas hetimeve paraprake, hetuesit kanë dalë në përfundimin se prokurori i Vlorës nuk ka patur ndonjë konflikt personal me persona të tretë. Për hetuesit, sulmi me tritol mëngjesin e së shtunës ka ndodhur për shkak të detyrës dhe ka patur për qëllim të intimidojë prokurorin Kuliçi në detyrën e tij. Për ngjarjen ka reaguar edhe gjykata e Vlorës, ku e ka cilësuar si një akt të pastër kriminal. Në një reagim për mediat, gjykata e Vlorës shpreh mbështetjen për prokurorin Albert Kuliçi dhe kërkon më shumë vëmendje për njerëzit e drejtësisë. Nga ana tjetër, hetuesit kanë dyshime se personat që kanë vendosur tritolin në makinën e prokurorit kanë qenë të paguar. Në vendngjarje janë sekuestruar një numër i madh i kamerave të sigurisë, por ende nuk është bërë i mundur identifikimi i autorëve të dyshuar.
Gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit nuk e ka zhvilluar sot seancën në ngarkim të Emilian Shullazit dhe 4 të arrestuarve të tjerë. Kjo ishte seanca e parë e Shullazit në këtë gjykatë të sapo krijuar. Mësohet se shkak për shtyrjen e seancës është bërë kërkesa e avokatit të Shullazit, sipas të cilit ndryshimi i gjykatës duhet të shoqërohej edhe me një short të ri për trupën gjykuese. U kërkua që për këtë çështje të shprehet edhe Këshilli i Lartë i Gjyqësorit edhe 2 prokurorë të sapo emëruar në SPAK, Altin Dumani dhe Ened Nakuçi, i kërkuan Këshillit të Lartë të Gjyqësorit që të shprehet për trupën gjykuese që do të shqyrtojë çështjen. Një tjetër aksident me vdekje ka ndodhur tek rreth rrotullimi i kolonjës. Nuk është hera e parë që kjo ndodh, ekspertët e kanë ngritur disa herë më parë shqetësimin, por ende asgjë nuk ka ndryshuar. Një viktim dhe një i plagosur ëndër është ky bilanci një tjetër aksidenti që ndodhi në rreth rrotullimin e kolonjës në Lushnjë, një nga njollat e zeza të rrugëve shqiptare. Ishte ora 3:10 kur një makinë tip Range Rover doli nga rruga dhe përfundoi në një kanal me ujë. Andelino Rebeshi, 28 vjeç, pasagjer humbi jetën. Shoku i tij, Elision Hima, 30 vjeç, u shpëtua nga Shkëlqim Zoto, një banor i zonës, i cili tregon edhe dinamikën e aksidentit. Ky vjen qitej, dhe kur plas aty dhe i ra shtyllur. Zduku çfarë kabina, se tani era niveli ujit dhe e hapa për kokën dhe nxora. Dhe pyeta, a ke njerëz tjerë për makinë? Po kam një person tjetër. Më ndihmoi ta nxjerrim atë, po ta nuk më hap dera makinës që të nxjerrë këtë tjetër. Rreth rrotullimi i kolonjës është një ndër nyjet më të rrezikshme të rrjetit rrugor shqiptar. Televizioni Klan e ka trajtuar edhe në të kaluarën rastin e tij. Specialistët thonë se ai është konceptuar gabim pasi ka një zhvendosje nga aksi i rrugës, çka është shkak për aksidente fatale. Të dhënat tregojnë se në 6 muajt e fundit në këtë rreth rrotullim kanë humbur jetën 5 persona. Teksa kjo nyje po merr gjithnjë më shumë jetë njerëzish, autoritetet vazhdojnë ta injorojnë këtë problem dhe nuk ndërhyjnë për t'i dhënë atij një zgjidhje përfundimtare. Vetëm tek aksidentet flasim për një të tillë që u shënua me 2 viktima mbrëmjen e djeshme në aksin Elbasan-Cërik. Policia arrestoi mëngjesin e sotëm 25 vjeçarin që drejtonte automjetin tip Audi që përplasi motocikletën me të cilën u thonin viktimat. Në aksident humbën jetën Erviz Driza, 35 vjeç, drejtuesi motorit, dhe 56 vjeçari Fatos Qosa, i cili ishte pasagjer. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Në lidhje me samitin e mini Schengenit ballkanik që u mbajt në Tiranë, kanë qenë të shumta reagime të cilat janë pasuar në Kosovë nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Kreu i vetëvendosjes Albin Kurti thotë se rruga nga Beogradi në Tiranë kalon përmes Prishtinës. Ai shkruan se Kosova dhe Shqipëria kanë nevojë për më shumë bashkëpunim mes tyre dhe jo për më shumë konfrontim. Vetëm në fakt tek zhvillimet cilat vinë nga Kosova, duhen edhe 2 ditë derisa të kryhet konstituimi i parlamentit të ri atje i kuvendit, por ende forcat fituese të zgjedhjeve nuk po arrin dot në një konsensus e takon koalicionit qeverisës me një përmbledhje të zhvillimeve më të fundit të përditësuara nga Prishtina na një Blerta Dalloshi Berisha. Kanë mbetur edhe 3 ditë deri në seancën konstituive të kuvendit të Kosovës, në të cilën pritet të zgjedhen edhe organet e reja drejtuese të kuvendit, por ende nuk ka asgjë konkrete rreth një marrëveshjeje të mundshme LVV-LDK, të cilët synojnë të bashkëqeverisin vendin. Kreu i partisë Isa Mustafa ka thënë se janë duke bërë përpjekje për arritjen e një marrëveshjeje me LVV-n për të bashkëqeverisur. Qasja jonë, së bashku me vetëvendosjen, është që të ndajmë përgjegjësitë në harmoni me votën, të trajtojmë gjitha pozitat dhe përgjegjësitë me cilat do të sfidohemi gjatë mandatit 4 vjeçar.
Mustafa konsideron se zgjedhjet e 6 tetorit kanë treguar se përgjegjësia për të qeverisur duhet të ndahet në harmoni me votën e marrë. Edhe lëvizjave të vendosje duhet të lexojë qartë rezultatet dhe të pranoj se jemi subjekte të cilat gati barabartësisht kemi dalë me rezultate në këto zgjedhje. Në zgjedhjet e 6 tetorit, lëvizjave të vendosje doli e para me 29 deputet, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës e dyta me vetëm 1 deputet më pak. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Dhe nga Prishtina shkojmë në Maqedoninë e Veriut. Aty vijojnë debatet mes forcave politike për ndryshimet që duan të kryen në kodin zgjedhor. Kolegët e Klan Maqedonisë na sjellin materialin vim. Grupi parlamentar i LSDM-s ka hequr dorë nga debati publik parlamentar për ndryshimet në kodin zgjedhor, që parashohin një njësi zgjedhore dhe lista të hapura. Socialdemokratët thonë se sipas rregullorës nuk është e mundshme të organizohet diskutimi dhe për këtë shkak debati publik do të mbahet jashtë parlamentit. U bëjmë thirrje të gjithë partive politike të kyçen në miratimin e këtyre ligjeve për një njësi zgjedhore dhe lista të hapura. Mendoj se do të binden se kjo ka të bëjë me demokratizimin e vendit. Një vendim i këtillë i LSDM-s erdhi pasi kryeparlamentari Talat Xhaferi me vendim ndaloi debatin publik në kuvent. VMRO, DPMN-ja opozitare dhe BDI-ja kundër ndryshimave në kodin zgjedhor kanë dorëzuar mirë amendamente. Arabia Saudite ka dënuar me vdekje 5 akuzuarit për vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Arabia Saudite ka dënuar me vdekje 5 persona të shpallur fajtor për vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Ai u vra nga pjesëtar të shërbimit sekret saudit më 2 tetor 2018 në konsulatën saudite të Stambollit. Dënimi në kapital për 5 nga 11 të akuzuarit për këtë çështje, të dalë para gjykatës së krimeve në Riyadh, u kërkua nga Prokuroria e Përgjithshme e Arabisë Saudite. Megjithatë, kryeprokurori theksoi se vrasja ishte pa paramendim. Ishte një vrasje e nxitur nga rrethanat e momentit, kur kreu i ekipit negociator nuk arriti ta bind viktimën për të pranuar transferimin në një vend më të sigurt për të rinisur negociatat. Khashoggi ishte ndër gazetarët më kritik të princit kurorës Mohammed bin Salman dhe punonte për Washington Postin. Në Arabinë Saudite ai kishte disa procese të hapura gjyqësore, ndaj dhe autoritetet kërkonin ta nxirrnin përpara gjykatës. Hetimet e CIA-s kanë arritur në përfundimin se vrasja ishte porositur nga vetë princi saudit, aleati i Washingtonit, i cili megjithatë ka mohuar akuzat. Ditën e vrasjes, Khashoggi kishte shkuar në konsulatën saudite në Stamboll për të përgatitur dokumentet e fejesës me shtetasen turke Hatice Cengiz, por punonjësit e shërbimeve sekrete i kishin përgatitur një kurth për ta rrëmbyer me forcë për të dërguar në Arabinë Saudite, por që ngjarja përfundoi me vrasje. Shteti Islamik po riorganizohet në Irak, është kjo pikpyetja apo hamendësimi që ngrihet nga ana e militantëve kurd? Organizata terroriste e Shtetit Islamik po riorganizohet në Irak. Shërbimet sekrete të kurdëve në veri të vendit japin alarmin se ata po shfrytëzojnë mosmarrveshjet mes autoriteteve rajonale kurde dhe qeverisë qendrore të Irakut për kontrollin e disa rajoneve për të rithemeluar strukturat e tyre të shkatëruara pas sulmeve të koalicioneve ushtarake ndërkombëtare. Mosmarrveshjet me qeverinë rajonale kurde dhe asaj qendrore të Irakut kanë lënë shumë territore pa kontroll. Shteti Islamik po përfiton nga kjo situatë, bëhet fjalë për territore të gjera që shtrihen nga kufiri me Iranin drejt atij sirian, ku përfshihet edhe Mosuli. Sipas militantëve kurd, zonat janë të përbëra nga një terren tepër i thyer malor, ku ushtria irakene e ka thuajse të pamundur të penetrojë. Sipas ekspertëve kurd, strukturat e reja të Shtetit Islamik janë shumë herë më të sofistikuara dhe të trajnuara se organizatat e tjera terroriste, si Al-Qaeda, ndaj dhe përbëjnë kërcënim serioz për sigurinë e vendit. Vetëm në Irak përllogariten mbi 5000 luftëtarë të Shtetit Islamik, shumica të huaj, të cilët janë grumbulluar në kampet burgje të ngritura pas shpartallimit nga bombardimet e koalicionit ndërkombëtar të drejtuar nga amerikanët vitin e kaluar. Fishek zjarre do të jenë të ndaluara për të përdorur nga qytetarët edhe në këto prag festash. Njëti ligj vijon që të mbetet në fuqi. Ashtu si edhe një vit më parë, fishek zjarre do të hidhen vetëm nga bashkia natën e ndërrimit të viteve. Urdhri i 3 ministrave, atij të brendshëm, të mbrojtjes dhe të financave dhe ekonomisë, që ndalon tregtimin e lëndëve piroteknike për përdorim civil të lëshuar një vit më parë, është ende në fuqi. Për të parë funksionimin e këtij urdhri, prej ditësh në terren po kryen kontrolle nga grupe të tatimeve, zjarfikseve dhe policisë në subjekte tregtare. Në gjithë territorin e Tiranës
deri tani nuk kemi konstatuar subjekte që tregtojnë mjetet piroteknike. Por edhe pse fishek zjarret nuk janë në shitje, kryeqytetasi do të kenë mundësinë të shijojnë pamjen që ato ofrojnë në sheshin Skënderbej. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët kërkojnë të festojnë, të afrohen te sheshi Skënderbej, dhe atje ata duke qenë dhe një ambient i kontrolluar, nëse do kenë mundësi, le të përdorin dhe atje mjetet fishek zjarret. Ekspertët e konsiderojnë përdorimin e fishek zjarreve të kategorisë së dytë si të rrezikshme, nëse nuk përdoren nga specialistët, ndaj edhe apelojnë që të bëhet kujdes. Janë 30 milion familje në mbar botën, të cilat kanë parë përmes Netflix një nga filmat i cili rezulton që tjetë edhe më i ndjekur i festave. Ai mban titullin signifikativ Klaus. Tonight, I go with you. There's no need for you to come with me. Filmi animuar i pushimeve me titullin Klaus, prodhimi Netflix, është parë në 30 milion familje në të gjithë botën vetëm gjatë muajit të parë, duke u bërë kështu një ndër filmat më të ndjekur të shërbimit streaming. Filmi tregon historinë se si Klaus u shndërua në Santa. Fillimisht ai ishte thjesht një artizan lodrash, por njoja me një postier egoist dhe dembel do ta bëj babagjyshin më të famshëm në botë. Shkruar dhe drejtuar nga animatori spanjoll Sergio Pablos, filmi është një aventurë që tregon një miqësi thuajse të pamundur, e cila më vonë jep një mesazh për të gjithë: silluni mirë me njëri tjetrin. Filmat dhe festave dhe kinematografia janë gjithmonë një zgjedhje shumë e mirë në këto ditë ku të gjithë përfitojnë që të qëndrojnë më shumë me familje, dhe në fakt me familje dhe përpara ekranit televizionit Klan duhet qëndroni edhe në vim, mos u mbisni transmetimet tona. Programi Dance With Me është në finale mbrëmjen e sotme, kështu që atë dhe bashkë me shumë emisionet e tjera e fton të ndiqni në vim.